Yeah. Në heshtjen e natës, ku zemra s'gjen qetësi, Luiz Ejlli këndon me shpirt plot dhimbje për ty. Bukuri e mata, lotët s'janë tharë asnjë dit. Emri Bleonës rreh si zemër në çdo frymë e çdo prit. Në çdo rrugë, në çdo hap, një shpresë që s'vdes kurrë, se një dit do të kthehet si dritë në këtë terr të zymtë të rëndë sigur. Bleona! Thërret era në çdo cep të qytetit, zëri një nëne që s'lodhet kur nga pritja e shpirtit. Luiz e ndjen dhimbjen e kthen në këngë e melodi, që çdo zemër ta dëgjoj dhe të ndjej këtë histori. Bukuri e ti e forcë, je dritë që nuk shuhet, se dashuria e nënës asnjëherë nuk mund të mundet. Në çdo foto, në çdo kujtim, ajo buzëqeshje e saj është plagë dhe shpresë bashkë që s'ka dit pa e vajt. Luizi thot: "Do këndoj derisa qielli të dëgjoj, që Bleona të gjendet dhe kjo zemër të pushoj, sepse një emër ka mbetur në çdo rrahje të kësaj bote. Bleona Mata, je dritë që s'fiket në asnjë kohë. Dhe nëse nata bëhet e gjatë, e mbushur me lot të mall, kjo këngë do jetë dritë, një shpresë që s'bie në balt. Bukuri e ti s'je vetëm, që zemrat janë me ty. Çdo fjalë, çdo varg është lutje që të kthehet ajo përsëri. Luiz e ndjen si plagë, por e mban si mision, që kjo histori të mos shuhet, por të bëhet një jehon. Dhe një dit do vi, kur lotët do bëhen gëzim, kur emri Bleonës do kthehet në përqafim. Kjo këngë do kujtoj sa fort një nën ka besuar, se dashuria fiton edhe kur bota duket e shuar. Bleona! Do këndohet si dritë në çdo zemër, derisa ajo të kthehet dhe të mbaroj ky dhimbshëm emër.